kërkesë në prokurori për të dalë me lirim me kusht, në thanë se tani duaj 5.000. Bazë të ligjit të avokatisë, marrëveshja është verbale dhe me shkrim. Emisioni Boom denoncon pagesat në ndorë që avokatët të marrin klientëve si garanci pasurore për lirim me kusht, të dënuara paguan 5.000 euro, nuk merr as lirin, as eurot. Nisin seanca dëgjimore të njerëzve drejtësisë përballë Komisionit Pavarur të Kualifikimit, antari i gjykatës kushtetuese Fatos Lulo, i pari gjyqtar që pyeten në veting. Vendimi për pezullimin e dhënies së certifikatave të pronësisë në Bregdet prek vetëm fashën pranë në Bregdetit, për fermerët procesi vazhdon, flet sot Artan Lame. 2 muaj nga gërmimet në Tepelen gjenden eshtrat e 108 ushtarëve grek, shtabi i ushtrisë greke deklaron se do të ketë kohë, do duhet kohë për të bërë analizat dhe identifikimin e tyre. Administrata e presidentit Trump vendos sanksione të reja për 5 organizata dhe 19 individ rus, ju ndalohen udhëtimet në SBA, si dhe do të ngrihen asetet në tokën amerikane. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjej në ditën e sotme, është e njëjtë 15 mars, do të vjojmë fillimisht me ngjarje në të rëndësishme me një qëndrim redaksional të edicionit qendror të lajmeve të Ora News. Pas 1 viti e 6 muaj nga miratimi unanim në sallën e Kuvendit të Shqipërisë, reforma në drejtësi ka filluar të japë frutet e para. Pavarësisht shtyrjeve dhe vonesave të qëllimshme të politikës të frymzuar edhe nga qarqe të ndryshme brenda sistemit të drejtësisë, garancia për cilën kanë folur shpesh ndërkombëtarët se kjo reformë është e pakthyeshme, duket sot më e vërtet se kurrë. Komisioni i Pavarur i Kualifikimit ditën e sotme ka njoftuar fillimin e dëgjesave me gjyqtarët dhe prokurorët që janë nënshtruar procesit të vetingut. Prej disa javësh qarkullojnë emra gjyqtarësh e prokurorësh që nuk do ta kalojnë vetingun dhe filtrat e tij të imët që verifikojnë të kaluarën personale dhe profesionale të kandidatëve. Pas të tërheqjes së ish prokurorit të përgjithshëm Llalla dhe antarit të gjykatës kushtetuese Ymeraj, burime të Ora News bëjnë me dije se priten një seri dorëheqjesh dhe largimesh si pasojë e dështimit të kalimit me sukses të vetingut. Bëhet fjalë për emra të rëndësishëm gjyqtarësh në sistemin aktual, të cilët janë vënë në dieni të pamundësisë për ta kaluar vetingun për shkak të informacioneve shtesë që u është kërkuar të paraqesin. Ky ka qenë dhe qëllimi i vetingut, të largohen magjistratët e pjesës problematike të sistemit për t'i hapur rrugë gjyqtarëve dhe prokurorëve të rinj, sidomos në kupolën drejtuese të këtij sistemi. Në fakt do t'jetë Fatos Lulo, antari i parë i gjykatës kushtetuese, i pari gjyqtar që do të përballet me Komisionin e Pavarur të Kualifikimit në 21 mars. Lulo pritet të japë shpjegime mbi mangësitë që janë gjetur mbi të dhënat që ai ka dhënë për pasurinë, por edhe vendime që ka marrë gjatë karrierës së tij si gjyqtar. Antari i gjykatës kushtetuese Fatos Lulo do të jetë i pari gjyqtar që do të dalë përballë Komisionit të Pavarur të Kualifikimit për të dhënë sqarime në lidhje me shkeljet që janë konstatuar gjatë procesit të rivlerësimit të figurës së tij. Komisioni i Pavarur i Kualifikimit bën me dije se seanca do të zhvillohet në datën 21 mars në ora 11 në një trup gjykuese përbërë nga agenta Tafa, Brunilda Bekteshi dhe Etelda Çiftja. Nuk bëhen me dije shkeljet që janë konstatuar gjyqtarët e gjykatës kushtetuese, por burimet e Ora News mësojnë se ai është vënë në dieni të tyre dhe ka kontaktuar dhe një avokat mbrojtës. Lulo është një nga 63 subjekte që u nështruan të parët procesit të rivlerësimit kalimtar të prokurorëve dhe gjyqtarëve. Nga ky proces u tërhoq pak javë më parë, ish antari i gjykatës kushtetuese Besnik Imeri dhe ish prokurori i përgjithshëm Adriatik Llalla, për të cilët komisioni vendosi t'ia ndërpresë vetingun, ndërkohë seanca dëgjimore pritet të zhvillohet në ditën në vijim dhe me të tjerë persona drejtues të lartë të gjyqësorit, për të cilët komisioni ka konstatuar shkelje, kryesisht në lidhje me deklarimin e pasurive të tyre. Po ndërkaq nuk kanë ende fund historitë me mashtrime apo abuzime të sistemit aktual të drejtësisë. Historia e një të dënuare 60 vjeçare me 3 vjet e gjysmë për 2 pako hashash dhe abuzimi e avokates së saj në vend që ta mbronte të drejtat e klientes ka mbrojtur interesat e saj financiare. Ky është investigimi i sotëm i transmetuar pak më parë në emisionin Boom. Ndiqni Hollcit. Emisioni investigativ Boom ka hedhur dritë këtë herë mbi marrëdhëniet avokat-klient, të cilat kohët e fundit kanë hyrë në krizë besimi. Denoncimi për mashtrim duke përvetësuar një shumë prej 5.000 eurosh për avokaten Elida Darda ka ardhur në Boom nga të afërmit e klientes së saj, e cila aktualisht ndodhet në burg. Sipas pretendimeve të palës denoncuese, avokatja ka kërkuar 5.000 euro për t'i lënë si garanci pasurore për lirimin me kusht të klientes së saj, ndërkohë që kur gjykata ka refuzuar këtë kërkesë, to lek nuk janë kthyer mbrapsht. Neve kishim një problem në lidhje me një nga pjesëtarët e familjes dhe çmimi që vuri ishte 1.000 euro për të mbaruar punën. Ajo na tha që do bëjmë një kërkesë në prokurori
për të dalë me liri me kusht, në thanë se tani duhet 5.000 për sa ishe vizituar, atëherë dërgojmë nipin që t'ja çoj në dorë. Si e justifikoj pastaj më mbrapa? Ai që prokurori nuk ra dakord. Nipi tim kishte thënë, ju mora 1.000 euro të para, po ju kthej 1.000 euro të para dhe këto 5.000 euro të tjera janë për punën që ka bërë. Nga ana tjetër, avokatja pretendon se 5.000 euro janë marrë për shpërblimin e punës së saj si përfaqësuese e klientes në gjykatën e apelit dhe jo për lënje garancie pasurore. Ndërkohë, nga ana e avokates pranohet gjithashtu se më herët është marrë edhe një shumë prej 1.000 euro për ndjekjen e këtij rasti. Kur është kërkuar kthimi mbrapsht i 5.000 eurove, avokatja ka vendosur të kthejë 1.000 eurot. 5.000 euro janë kur unë mora çështjen për të vazhduar hetimin. Pra për ndjekur hetimin, për ndjekur gjykimin. Më fal, më herët i kishit marrë 1.000 euro të tjera? Po. Për çfarë ishit? Dhe janë kthyer ata 1.000 euro. Më fal, për çfarë ishit? Vetëm për masën e sigurisë. Avokatja edhe pse një njohse e mirë e ligjit, edhe në rastin që pretendon se këtë pagesë ka marrë për shërbimin e kryer, ka shkelur njëkohësisht ligjin për avokatin dhe atë për procedurat tatimore. Me një urdhër të vitit 2005, shteti shqiptar ka përcaktuar tarifat e shërbimeve për avokatin. Këto tarifa përdoren kur mes palëve nuk ka një marrëveshje me shkrim. Ndërkohë që pagesa prej 5.000 euro është dhënë kesh në zyrën e saj, avokatja pranon se marrëveshja mes palëve për shërbimin që mbulonte ky shpenzim ka qenë verbale, jo me shkrim. Dhe kam bërë një marrëveshje për 5.000 euro, çfarë shërbimi do të bëjë? Pas të ligjit të avokatisë, marrëveshja është verbale dhe me shkrim. Dhe ke bërë me këtë do ta bëja marrëveshjen, është verbale. Në mungesë të një marrëveshjeje me shkrim, referuar tarifave të urdhrit të vitit 2005, përfaqësimi në gjykatën e apelit kushton 40 deri në 45.000 lekë të reja, në varësi të llojit të çështjes penale apo civile. Po ashtu, avokatja ka shkelur ligjin për procedurat tatimore, i cili ndalon transaksionet me lekë në dorë për shuma më të mëdha se 150.000 lekë të reja. Për të gjitha këto shkelje, ditët në vijim dhoma kombëtare e avokatisë do të zhvillojë gjykimin disiplinor në ngarkim të saj, ndërkohë që emisioni Bum do të vijojë me ndjekjen e rastit të dënimit të 60 vjeçares, klientes së saj, e cila është dënuar pa asnjë provë. Ka ende e paqartësi si do të funksionoj, pse u mor si vendim, për kë u mor si vendim, ka hipoteza, por në fakt kreuja Luiznit Artan Lame ka sqaruar sot median në lidhje me vendimin e 2 ditëve më parë të qeverisë dhe thekson se do të verifikohen rastet e tjetërsimit të sipërfaqeve rërë në tokë bujqësore dhe ky progres dhe proces gjithashtu sipas Lames kanë vëmendje edhe tërheqjen e investimeve strategjike të cilat kërkojnë më shumë siguri për tokat ku do të realizohen këto projekte. Të gjitha pronat që janë 1.5 km nga deti janë vendosur në nënhetim prej një task force të posaçme të ngritur me urdhër të kryeministrit në shkurt të këtij viti. Subjekti i verifikimeve do të jenë të gjitha vendimet e marra për këto sipërfaqe, qofshin truall, pyje, tokë bujqësore apo tjetër. Ndërkohë për sipërfaqet që nuk janë në Bregdet, por i përkasin zonave të përcaktuara për investime strategjike, pushteti vendor ka për detyrë që brenda marsit të dorëzoj pranë task force-s dosjet e plota me informacion për sa i përket pezullimit të dhënies të tapive në 12 bashki. Kreuja Luiznit Artan Lame ka saktësuar se gjithçka është në kuadër të këtij procesi të verifikimit. Sipas tij, në bregun e detit janë vënë re abuzime nga komisionet vendore, duke ju ndryshuar statusi nga rërë në sipërfaqe bujqësore, duke i përfshirë kështu në parcelat që ndahen për punojësit e ish ndërmarrjeve bujqësore apo ish pronarët. Tashmë do të nisë verifikimi për rreth 30.000 parcela në të gjithë Bregdetin. Është bërë blokimi, pra nga ky moment njerë janë 2 lloj komisionesh që janë bllokuar, nuk mund të veprojnë më. E para, komisionet vendore që ende pajisnin me AMTP, që ishte një çmenduri e vërtet, po. Dhe e dyta janë gjithë procedura që duhet ndiqnin prefekturat, por që nuk e kanë ndjekur deri më sot. Për mungesë edhe fondesh dhe njerëzish. Vendimi i qeverisë sipas kreut të Luiznit nuk prek procesin e ndarjes së certifikatave të pronësisë për fermerët. Është punuar goxha gjatë me atë hartë për të përcaktuar një vijë bregdetare dhe një zonë bregdetare e cila realisht është e abuzuar. Pra këtu nuk bëhet fjalë që të ndërpresim regjistrimin e AMTP-ve, regjistrimin e titullit pronësisë për fshatarët e Spilles. Gjithë fshatarët e Spilles, me që mora ata. Gjithë fshatarët e Spilles kanë marrë tokën me të drejtë me gjithë rregullat në zonën e Spilles, në gjithë atë fushën gjigante të Spilles, cilat i punojnë, me cilën mbajnë familjet. Nuk bëhet fjalë për të bllokuar ata. Ndër të tjera, verifikimi i pronave në Bregdet bëhet edhe me synimin për të shmangur problemet me pronat për investimet strategjike. Jem dakord gjithë që nuk ka investime në turizëm pa grumbulluar tokën, pra pa pasur parcela të mëdha ku mund të investohet në to,
dhe pa pasur të pastruar nga të gjitha ajo moria e pronarëve, pronarusëve që dalin sa herë dikush shkon të bën provë të nguli një shkop në Bregdet dhe të thojë që kjo pronë këtu e ka marrë nga qeveria dhe do investoj, dhe me njëherë shohim pastaj që pas nesër fillojnë i dalin pronar me letra, pronar pa letra, pronar që e kam nga baba, pronar që e kam nga gjyshi, e kështu me radhë. Kreuja luizdin t'i bëri thirrje qytetarëve që të bëjnë kujdes në blerjen e tokave pranë detit për të shmangur mashtrimet, ndërsa në verifikim do të jenë hartat e tokave dhe dokumentat që kanë marrë në konsiderat komisionit për ndarjen e tyre. Ministri për Europën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati pret nga Komisioni Europian që t'i qëndrojë strikt rekomandimit të vitit 2016, ku për të hapur negociatat duhej vetëm zbatimi i ligjit të vetingut. Sipas ministrit Bushati, tashmë vetingu i ka dhënë rezultatet e para të tij. Ministri i jashtëm tha se nuk ka ende një datë për vizitën e kryeministrit Tsipras në Tiranë, ndërkohë që për negociatat e detit pritet autorizimi i presidentit Meta, sikundër se do të ketë përsa i takon negociatave me Bashkimin Europian të Shqipërisë edhe vizitat të rëndësishme të nivelit të lartë në Gjermani dhe në Francë, ku pritet të ketë një vizitë të kryeministit Rama dhe një takim me Merkel së shpejti nga burimet të Ora News. Do të vjojmë tani dhe më lejoni të përshëndes gazetaren e Ora News, Nertila Dosja, ndodhet në punimet e kuvendit që vazhdojnë ende, duke se do të keni punë deri vonë. Nertila, për çfarë po flet parlamenti në këto momente? E drejt, ju përshëndes Silva. Në 10 orë seancë parlamentare të kësaj të enjte, debati është përqendruar në fakt në skemën e re të ndihmës ekonomike, ku opozita ka thirrur në interpelancë kryeministrin Edi Rama. Opozita pretendon se janë mbi 20.000 familje që janë përjashtuar padrejtësisht nga skema e ndihmës ekonomike, duke rritur më tej varfërinë në Shqipëri. Por kryeministri Edi Rama edhe deputetët të tjerë të majorancës kanë thënë se skema e re e ndihmës ekonomike do të jap fund abuzimeve dhe për herë të parë kanë përfituar mbi 10.000 familje nga kjo skemë që ndihmën ekonomike dhe të ardhurat i çon direkt te familjet që kanë nevojë. Do të ndjekim kronikën pas pak për këtë, po në këto momente çfarë po ndodh në sallën e kuvendit dhe ku pritet të mbarojnë dita e sotme e punimeve? Po, aktualisht në parlament është duke u diskutuar për propozimet, ndryshimet në fakt kushtetuese që ka propozuar Partia Demokratike në lidhje me zgjedhjen e prokurorit të përgjithshëm të përkohshëm, ku Partia Demokratike dhe më saktë opozita dhe LSI në këtë rast kërkon që prokurori i përgjithshëm i përkohshëm të zgjidhet me 3/5 e votave dhe duke kaluar dhe procesin e vetingut. Diskutimet do të ketë gjithashtu edhe mbi zgjedhjen e komisionerëve të avokatit të popullit. Janë këto dy çështje që pritet që të zgjasin më tej punimet e seancës së sotme parlamentare. Unë në fakt Ilva ju ftoj që të ndjekim tani kronikën e përgatitur nga gazetari kolegu Everest Dedaj në lidhje me zhvillimet kryesore gjatë seancës së kësaj të enjteje paradite. Në parlament ku zhvillua mocioni me debat për skemën e ndihmës ekonomike, kryeministri Edi Rama tha se Partia Demokratike kundërshton reformën që vetë ajo e ka bërë. Ata që kërkojnë sot llogari për skemën e re të ndihmës ekonomike, i jepnin vetes ndihmë ekonomike. Kryetari i opozitës Lulzim Basha pranoi që skema e ndihmës ekonomike mban firmën e Partisë Demokratike, por sipas tij kjo qeveri mban të fshehur formulën e pikëzimit, e kjo ndodh me urdhër të kryeministrit. Ti refuzon të shkosh e shikosh se si ushqejnë që mëngjes me qep e me laka të ushqit. Reforma e nisur në vitin 2012 është marrë peng nga synimi yt, por t'i përdorur edhe një herë barkut si mish për tokë. Banka Botërore, autore dhe bashkëautore në shtetës e kësaj reforme, vetëm një javë më parë deklaroi se 70% e familjeve më të varfra në Shqipëri janë përjashtuara nga ndihma ekonomike. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha solli emra konkret familjarësh të përjashtuar sipas tij pa të drejtë nga ndihma ekonomike, por edhe kryeministri ishte i përgatitur që të përgjigjej po me emra konkret. Kjo është vajza e saj. Qante, sepse nëna donte të vriste veten, dhe kjo e merrte si përgjegjësinë e saj. Pse? Sepse bëri 2 muaj praktik. Në njësinë administrative numër 2, Lulzim ka takuar zonjën Burbugje. Lajmëroj që zonja Burbugje është përfshirë në skemën e ndihmës ekonomike. Rama pranoi se janë më shumë se 20.000 familje që janë nxjerrë nga skema, por dha këtë argument. 3.892 aplikantë kanë deklaruar se nuk kanë automjet në pronësi, por në fakt rezultojnë të jenë posedues automjetesh. 7.897 aplikantë nuk i kanë deklaruar të ardhurat nga paga, por në fakt rezultojnë se kanë të ardhurat nga paga. 3.026 aplikantë nuk kanë deklaruar përfitimin nga pensioni dhe 4.400 aplikues
nuk janë regjistruar në shërbimin kombëtar të punësimit. Në debat për skemën e ndihmës ekonomike u përfshi edhe kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi, e cila kishte një propozim konkret. Fondi i ndihmës ekonomike do të shkojë rreth 2% të GDP-s. Kjo do të thotë se mbi 80.000 familje me mesatërisht 4 anëtar do t'u jepet nga qeveria $220 në muaj. Rama nuk e dëgjoi fare opozitën duke vendosur kufje në vesh dhe më pas u largua për të mos u kthyer më në sallë. Do të vjojmë me të tjera informacione që këtë radhë do të na çojnë në Athinë. Robert Goro është atje me mbroma. Goro, ka zhvillime në lidhje me gjetjen e eshtrave të ushtarëve grek në Shqipëri? Po, ka dalë sot një njoftim nga shtabi i përgjithshëm i forcave të armatosura greke Ilva, ku njoftohet se që nga 21 janari që filloi procesi i zvarrimit, janë gjetur 108 eshtra ushtarës grek në dragot të Tepelenës, ndërkohë shtabi i përgjithshëm gjithashtu ka thënë se janë marrë 360 kampion nga familjar, nga pasardhës të këtyre të rëndëve me qëllim që të fillojë dhe procesi i identifikimit të tyre, një proces që deri më tani nuk ka filluar dhe që paraqet të jetë jashtëzakonisht gjatë, ka një procedurë të gjatë, ashtu si duket se do të vazhdojë me vite edhe procesi i gjetjes së eshtrave, po të marrim parasysh që për 2 muaj janë 108 eshtra, që vlerësohet si numri për pasardhëve grek që ndodhen të varrosur në tokën shqiptare, shkondi rreth 8.000 vetë. Ndërkohë, ka informacione apo të dhëna të tjera përse takon negociatave? Nuk ka asgjë, në fakt të gjithë politika jashtme, çështjet e politikës jashtme të Greqisë duket sikur janë zbehur nga entuziazmi i javëve të para të këtij viti, kështu që nuk ka asgjë të re, madje edhe burime qoftë nga ana e qeverisë greke, por qoftë nga Ministria e Jashtme, vazhdojnë ta mbajnë gojen të mbyllur fort, lidhur edhe me atë nëse ka një datë të parafort ose nëse ndodhet në agjendë një vizitë e kryeministit Tsipras në Tiranë, nuk ka asnjë lloj njoftimi, ndërkohë që e vetmja përgjigje që japin është se negociatat po vazhdojnë në planin diplomatik dhe teknik. Faleminderit Goro për këtë lidhje drejt për drejt me lajmet qendrore të Ora News. Ne do të flasim në këndin e ekonomisë me kryedaktoren e ekonomisë në Ora News, Aurora Sulçe, me mbroma Aurora. Mbroma Ilva. Rrit çmimet dhe në fund pastaj konsumatorët shqiptarë nuk e kanë të mundur më t'i përballojnë ato. Sigurisht. Kështu ka ndodhur me karburantet. Kjo ka ndodhur me karburantet, në fakt janë të dhënat e fundit të Institutit Statistikave, janë publikuar me ditën e sotme. Për sa i përket tregtisë me pakicë, i kemi edhe krahasimin e 3 mujorëve të fundit në vite. Ajo që është vënë re është që në 3 mujorën e fundit të 2017, që është statistika e fundit, ka një rënje në tregtinë me pakicë të karburanteve me 5.2%. Po ta shohim dhe grafikisht, është shumë e fortë tendenca rënëse. U informova pranë shoqatës së hidrokarbureve për të kuptuar se si mund ne t'i shpjegonim këto shifra. Ata e pranuan, ka një rënje të konsumit, e thënë ndryshe qytetarët, bizneset, po përdorin më pak naftë dhe benzinë, po i përdorin më pak apo mund përdorin dhe metoda alternative, lëvizje në këmbë, biçikletat janë bërkorsit, apo edhe transportin publik. Po realisht ata e pranojnë që po konsumohet më pak dhe në një farë mënyrë e shpjegojnë pikërisht me një pamundësi të qytetarëve për të përballuar edhe një rritje të çmimeve. Ne e dimë tashmë Shqipëria ka çmime më të larta të karburanteve në rajon, ne kemi mesatarisht 176 lekë për litër, si naftën apo benzinën, një mesatare, dhe shkak vlerësohen taksat. Po të shikosh, gati 70-80% si pas gjykimit grosisëve dhe tregtarëve të karburanteve, ky lloj çmimi është pikërisht nga taksat që paguajnë sot për shkak vendimeve të qeverive. Po cili është impakti për kompanitë që tregtojnë karburantet? Sigurisht impakti nuk është pozitiv, ata do të kenë më humbje, pasi më pak konsum do të thotë më pak xhiro për ta, do të thotë më pak para për këto lloj kompanish. Dhe sigurisht ata nuk parashikojnë që çmimi të ulet si një formë për të nxitur konsumin. Thonë që taksat e larta nuk e lejojnë diçka të tillë. E thënë ndryshe janë detyruar të përballojnë situatën. Nga ana tjetër edhe qytetarët dhe në kushtet ku nuk ka sinjale që taksat për karburantet mund të ulen, e fundit që u vendosish ajo nga janari këtij viti tarifa e rilicencimit për pikat brenda Tiranës me 3 milion lekë, për ato në rreth 2 milion lekë, u bë një debat i madh dhe tashmë duket se është futur në këtë ngërç. Dhe qytetarët do ecin në këmbë më shumë, me sa unë kam kuptuar dhe sa më kanë thënë edhe tregtarët dhe importuesët e karburanteve, nga ana tjetër këta janë detyruar të përballojnë një ulje të fitimit, një ulje të xhiros.
Shpresa që mund të ulen çmimet nuk kemi për momentin. Varet nga dy faktorë. E para nga tregu ndërkombëtar, atje çmimi është disi i stabilizuar, 560 deri në $600 për ton është ajo që blihet, nuk ka pasur ndonjë lidhje dhe taksa qeveria thotë që nuk do t'i ul, kështu që pastaj edhe kjo punë ulja e çmimeve ne zakonisht i rrisim shumë shpejt kur rriten në bursa, por ulja pastaj duhet ta mendojnë mirë secila nga kompanitë, nuk para e reflektojnë menjëherë. Domethënë karburantët realisht e meritojnë etiketimin ari i zi në Shqipëri, se nuk arrin t'i blejnë të gjithë. Pastaj ata nuk e mendojnë kështu nëse do jush analizë sepse thon ari i zi për qeverinë, sepse ajo i mbledh pjesën ndërmuese për taksa, po kërkon një analizë shumë gjatë. Ndjekim materialin, faleminderit që ishin në studio. Kënaqësi. Shqiptarët nuk po arrin t'i përballojnë më çmimet e larta të karburanteve, që rezultojnë më të shtrenjtat në rajon. Për këtë arsye po blen më pak. Instituti i Statistikave ka konstatuar rënje në shitjen me pakicë të karburanteve. Sipas të dhënave, në 3 mujorin e fundit të 2017-s, në grupin tregti hidrokarburesh në njësi tregtare të specializuara, indeksi volumit të shitjeve është ulur me 5.2%, kundrejt të njëjtës periudhë të një viti më parë. Ndërkaq nuk mund të thuhet e njëjta gjë për grupet e tjera. Instat vlerëson se në tregtin me pakicë, pa përfshirë këtu tregtin me pakicë të hidrokarbureve, indeksi i volumit të shitjeve ka pësuar një rritje vjetore prej 3.5% në 3 mujorin e fundit të 2017-s. Luigi Gjaliaj, kryetari i shoqatës së hidrokarbureve, pohon se ka ulje të konsumit të naftës dhe benzinës në vend. Shkak janë çmimet e larta, pasojë e barrës fiskale të vendosur nga qeveria. Sipas tij, jo vetëm në tregun e karburanteve, por kudo qeveria po takson konsumin dhe kjo ndikon që konsumi të bjerë, gjë që sipas tij po reflektohet edhe në tregun e karburanteve. Rritja e fundit e taksave që qeveria ka bërë për karburantet ka hyrë në fuqi në janar të këtij viti dhe ishte vendosja e tarifës së rilicensimit me 3 milion lek për pikat e karburantit në Tiranë dhe 2 milion lek për pikat në qytetet e tjera. Sipas shoqatës së hidrokarbureve, aktualisht çmimi i karburanteve ka arritur mesatarisht 176 lek për litër. Nga këto 110 lek për litër janë taksat dhe pjesa tjetër pagesat për karburantin e importit, ato për mbajtjen në këmbë të aktivitetit dhe fitimi. Në këto kushte taksat mbeten karta e vetme që çmimet të ulen. Sinjale që kjo të ndodh deri më tani nuk ka. Në këto kushte qytetarët duket se kanë marrë vendimin të shpenzojnë më pak për karburantet e të ecin më shumë në këmbë.